ndarjen ose mënyrën se si tatohen individet. Në tilla raste, kur neve marim mjenis, ana e qeveris, për të tatuar profesionet e lira, pasi der në tashmë, ato janë trajtuar si bizneset të vogla me zero tatim, ti duhet shikosh dhe këta anën tjetër të kompanive të mëdha, të cilat është rëndësishme për të theksuar që në një regull ose në një ligj biznesi, në një ligj ekonomie, ata kanë më shumë mundësi financiare të ti mbijetojnë çdo lloj krize, çdo lloj situate. Ndërkohë që punojësi, siç është në këtë rast ai që është profesionisti i lirë, ai e ka shumë të kufizuar, se ai nëse nuk e ka një projekt, atëherë ai nëse mund mos ketë punë. Ndërkohë që gjendja financiare këto kompanitë kanë gjithmonë edhe më të madhe. Dunja, nuk e kurtoj që të kundalur tek profesionet e lira. Tani gjithë këto vite ne themi që nuk kemi elektricist, nuk kemi shtrues plakash, nuk kemi hidraulik. Dhe në vënd të ne të marim nisma për i lesuar dhe për t'imbajtu këta profesionist në Shqipëri, ne i tatojmë ata. Pa edhe themi nuk kemi dhe i tatojmë. Dhe i bëjmë që t'i kënë Gjermani. Unë nuk mendoj në këtë rast që është këta timi, ajo që i bën këta individ të largohen. Pasi, nëse do ishte kjo, do të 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 Po, mund ketë një, por nuk duhet haruar që edhe në vëndet nëse këta individu duan dhe emigrojnë, sërisha do të atohën, edhe nëse do bëjnë të njëtën pun. Për shumë, unë kam tjerë disa të dhona në respekt e misionit tuaj, duke bërë një bas krasimor me Itali. Po. Gjithmonë për profesionistët e lirë. Profesionistët e lirë nëse arrin një vlerë dhe në 15.000 euro në vit, ata të atohën në vlerë 23%. Dhe më tej, tatimin e kemi progresiv. Pra nga 23% deri në 43%, nëse të ardhmet e tyre vjetore janë mbi 50.000 euro. Pra këtë do e thoja që individët nuk është se janë të patatushëm dhe nuk është se i shmang ose i largon tatimi. Por ajo çka i largon këta individ është tërësia e mënyrës së jetesës dhe zhvillimit të ekonomisë shqiptare, gjë që nuk u jep një shpresë. Nëse neve do flasim për tatim dhe në respektet të drejtës tatimore, do themi që të gjithë individet kanë detyrim të tatohen, ose të paguar një taks përsa kohë të gjithë neve marim shërbime publike. Atëherë, ne në këtë rast kemi obligimin që të paguen për këtë shërbime që marim. Në rastin konkret, këta individ duhet paguen, por jo si një punonjës i punësuar, pasi ai i punësuar nuk e ka risku, riskun e ka punëdhënësi. Nëse në këtë rast të janë punëdhënës dhe punëmarrës një kosish, pasi në thojnë se kanë vetë punësuar vete, dhe ata kanë riskun që sot mund të kenë një punë dhe nesër mund mos a kenë. Ndaj unë gjykoj në këtë rast se këtë duhet të taksohen ose të jenë brenda ligjit të tatimit, por jo si një i punësuar. Ok, ku është dallimi, tashmë, këtë kjo që thatë, pra që nuk duhet jenë tatuar si të punësuar, si është dallimi në gjithë thelbin e gjësë? Në gjitha, aktualisht, Shqipëria ka vendosur që norma e tyre e tatimit mbi të ardhurat është thuajse e njëjtë me atë që ka një i punësuar. Pra një i punësuar sot paguan 13% të tatimit, dhe nëse se ardhur të personale, pra tatimit të ardhurat personale, dhe nëse vlera e ti ose paga e ti i kaluan vlerën prej 200.000 lekësh, a i në të rast tatohet 23%. Një ta logik vion në këtë rast edhe me tatimet e lira të cilat fillojnë nga 15% deri në 23%. Duke qënë se këta tatim, këta punonjës, pra këta profesionistë të lirë, të cilat në kuptimin e të drejtës ose të mardhonjes industriale, që në këtë rast është mardhonja mes ose të mardhonjes të punës mes punëdhënësit dhe punëmarrësit në një drejt, atëre, këta ose do gjenë një kontrat punë me një kompani tjetër të cilat ata do punojnë, ose do jenë brënda pjesë një projekti, ose do e një individ, në të rast janë sërish profesionin të lirë, po të atashuar brënda një institucioni. Në rastin e këture individ, e këta individ që janë këta që e gjenë punën, edhe e gjenë punën në mënyrë të vazhdueshme, pra nuk është si në rastin një punësuar e që u punësua dhe a i e mbaroj procesin e punësimi, a i vetëm punon për të mbajtur vëndin e punës. Nëse kë individ, jo vetëm duhet punoj për të mbajtur e të vëndin atë projektin që a i ka marë, përsi për të realizuar, por në mënyrë të vazhdueshme a i duhet kërkoj punë të reja në treg. Dhe një treg me dinamika të vazhdueshme, është një treg që jo gjithmonë të garanton një punë. Nëse një muaj ka një punë shumë, me një pak shumë të mirë, ose një vit, nuk të thotë që vitin tjetën do vijoj me të një të njëpë, për shkak të ndryshueshmërisë ose dinamikave të tregut.